Si ndihet Helena e bukur përpara kësaj gare? O zot, që emocione janë, ndihen papërshkrueshme. Është akoma mëngjes dhe unë nuk di si do të dal, jam shumë në ankth. Ne shpresoj pafund që të dal mirë. Duar trokitet Shkodra, suksese Helena, suksese po të presin. Do fitojm apo jo? Do fitojm.